ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਜਿਤ ਦਾਸ ਰੰਜ਼ਾਨਸ ਯਾਕੂਬ ਤਾ ਕੋ ਅਮੇ ਪਰਸਰੀ ਮੇ ਮੁਆਮ ਸੁ ਸੰਬਲ ਗਿਜ਼ਾਰ ਹਿਸੇਨ ਕਰੇ ਜ਼ੀਉ ਸੋਤ ਗਾਲੰਦਾ ਜੂਸ ਸ਼ਿਪੇ ਪਰ ਕਲਾਸਨ ਨੇ ਦੂਤ ਦੋ ਤੇ ਰਿਅਲਿਜ਼ੋਇਮ ਨਿਸਿਨ ਮਸਿਮੋਰੇ ਬੀ ਜ਼ੀਲਿਆ ਟਿਪੀ ਓਰਸ ਮਸਿਮੋਰੇ ਅਸ਼ਟ ਉਸ਼ਤਰੀਮੇ ਕਤ ਨਿਸਿ ਮਸਿਮੋਰੇ ਦੋ ਤਾ ਜੇਨਿ ਨੇ ਲਿਬਰਾ ਤੁਆਇਆ ਫਾਚੇ ਤੇਤ Rikujtojmë poezin Biezilia. Fillimisht do t'a lexojmë. Mandej do të ndalemi tek disa fjalë që i kemi nënvizuar. Biezilia. Tring, tring. Tringë lon. Zilia shkollës, nena fton. Dy nga dy. E dorë për dore, ne rreshtohemi në obor. Dhe në klasë, me regull hyjmë, njëri tjetrin nuk e shtyjmë. Luajtëm, qeshëm, në pushim, tani jemi në mësim. Fjalët që janë të nënvizuara, tringëllon, ne rreshtohemi, me regull hyjmë dhe në mësim, Me këto fjalë, ne mund të formojmë një fjali dhe të kuptojmë shumë lehtë mesazhin e kësaj poezie, që sa po të tringëllon zilja, ne rreshtohemi dhe me regull hymë në mësim. Tani kemi disa pyetje për ju, natyrisht që kanë të bëjnë me poezin. Çfarë dëgjojnë fëmijët para se të hyjnë në shkollë? Kemi 4 opsione dhe nga këto vetëm njëri është i sakt. Dëgjoj një zog, dëgjoj një bori makine, dëgjoj në zilën, apo dëgjoj mësuesen. Çfarë mendoni ju? Cili është opsioni i sakt? Shohim së bashku. Pra, fëmijët dëgjojnë zilën. Kalojmë në detyrën tjetër. Si hynë fëmijët në klasë? Hynë pa regull, në grupë, një nga një, apo dy nga dy. Çka mendoni ju? Si hynë fëmijët në klasë? Presim përgjigjen. Fëmijët hynë në klasë dy nga dy. Kjo natyrisht lidhet me poezinë, ndërsa në situatën të cilën ndodhemi tani, fëmijët hynë një nga një, madje edhe duke mbajtur distancë dhe duke respektuar rregullat. Detyra tretë na thotë: "Përshkruaj me 2-3 fjalë çfarë bëjnë nxënësit kur." Kemi 3 vende ku na duhet ta gjejmë çfarë bëjnë nxënësit kur janë në obor, kur janë në mësim. Dhe kur dalin në pushim. Ne do t'i japim disa përgjigje, por ju mund t'a plotësoni edhe me përgjigje të tjera në shtëpi. Çfarë bëjnë fëmijët kur janë në obor? Bisedojnë me shok. Po tjetër, çfarë bëjnë? Sillen mirë me shokë-shoqe. Po tjetër, çfarë mendoni ju? Kur janë në obor, fëmijët rreshtohen. Çfarë bëjnë nxënësit kur janë në mësim? Rregulli i parë është që kur duan të pyesin apo të flasin, ngrisin dorën lart. Natyrisht, të gjithë duhet ta praktikojmë këtë rregull. Tjetër, kur janë në mësim, nxënësit lexojnë. Kur janë në mësim, nxënësit mësojnë, dëgjojnë mësuesin. Kur janë në mësim, nxënësit shkruajnë dhe nxënësit diskutojnë. Çfarë bëjnë nxënësit kur dalin në pushim? Çlodhen nga mësimi. Natyrisht që mezi presni që të çlodheni pak nga mësimi. Nxënësit ecin qetë nëpër korridoret e shkollës, nuk bëjnë zhurmë. Nxënësit nuk largohen nga obori i shkollës. Dhe nxënësit kur dalin në pushim, luajnë top vetëm në vendet e lojës. Sigurisht edhe ju do ta praktikoni
gjithë këtë veprim. A është e rëndësishme të hyj me rregull në shkollë? Çfarë mendoni? Cila do të jetë përgjigjja saktë? Po apo jo? Përgjigjja saktë do të jetë po. Përshkruaj një ose disa këshilla praktike. Në shkollë duhet. Çfarë duhet të bëjmë në shkollë? Ne kemi dhënë disa përgjigje, por ju do t'i plotësoni me të tjera në qoftë se e shihni të nevojshme dhe ju kujtohet diçka tjetër. Në shkollë duhet të vi me kohë. Në shkollë duhet të respektojmë rregullat. Në shkollë duhet të mësojmë. Çfarë nuk duhet të bëjmë? Në shkollë nuk duhet të vonohemi. Në shkollë nuk duhet të fyejmë njëri tjetrin. Në shkollë nuk duhet të shkojmë të papërgatitur. Pra, respektoni edhe ju gjitha këto këshilla praktike. Dhe mesazhi apo porosia këtyre vargjeve është që sapo të dëgjojmë zilën, të rreshtohemi në obor, të hyjmë pa ushtyrë në klasë dhe të presim mësuesen me qetësi. Natyrisht edhe të vim të përgatitur në shkollë. Pra, të tregojmë një edukat dhe kur jemi në obor, edhe kur hyjmë në klasë, edhe kur jemi në mësim. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra për sot. Deri në takimin tjetër, miropafshim.